Pse e fshihni kreun e organizatës kriminale, Edi Ramën, nga Parlamenti? Pse ai nuk paraqitet në asnjë interpelancë? Pse turpëroheni nga veprat e tij dhe nuk e nxirrni, por pranoni t'ju llomotisë në ato mbledhjet e Asamblesë çfarë do e çfarë nuk do? Pse nuk del këtu? Cila është arsyeja që e fshihni atë? Tri ditë më parë e akuzuan në sallën e gjyqit në betim se ka porositur vrasje. E dëgjuat ju këtë? Ka porositur vrasje! Jeni dëshmitarë kur i thoshte tjetrit: ta dimë targën. Kur i thua tjetrit të di targën, do të thotë të marr nishan. Ta di targën, i thoshte. E ke personale, thoshte, i thotë tjetrit personale. Ja që i del dëshmitari në gjyq tani e i thotë që ka porositur vrasje. Prandaj s'del këtu ai. A ekziston për këtë mazhorancë, për këtë pseudomazhorancë, ligji i konfliktit të interesit? Jo! Me tre vendime i ka dhënë vëllait të vet 38 mijë metra katrorë. Sarajet e tij janë me 8400 metra katrorë oborr, park, të deklaruara vetëm 4000, edhe ato nga tokë bujqësore të shndërruara në kopsht me hajni. Pse e fshihni ju Edi Ramën? Si do të kaloni ju në këtë mënyrë? Mbaroi koha, zoti Berisha. Po mbaroi koha, ju lutem, ishte replikë. Fjalia e fundit, përfundoni, s'ka nevojë, s'ka nevojë. Brendshëm që ka porositur vrasje me te. Na e thuaj pak, zotëri, se është deklaratë nën betim, është dëshmi nën betim ajo, para gjykatësit. Ajo, tani cili është, se ja ku janë, ta gjejnë vetë se cili është. Ministri i Brendshëm dhe... Të përfundojë një... Si ju duket ju kjo? Nga një Irfan Azizi nga Berati. Si ju duket ju kjo? Zoti Berisha, mbaroi koha. A e kuptoni që keni një kryetar? Si ju duket ju? Përfundoi koha, zoti Berisha. Fjalën e ka zonja Jorida Tabaku. Ju lutem, lironi foltoren për zonjën Tabaku. Zonja Tabaku. Jo, nuk e hap. Jo, pra. Çfarë do të bëjmë tani? Tani s'është...